Tare, un ilus edhe klerin shqiptar, edhe të kishave shqiptare, edhe hoxhallart, edhe shelert të bohëm bashk kundra mjekrave zeza qetnikve cëllt tash masmërami na vëran polici, na vëran vlan ton që i popat njën rëziku që i kanë qel kishat Për më armatus. Për me bale. Bravo. Me ftia edhe i peshgvi duhet jenë të dy bashk e me hinë parlament edhe mi thonë krye ministrit edhe ministrit e mbrojtis edhe ministrit e policis mi thonë ore zotri he api kontrolon këto kisha serboslave të filun nga Bogoslavia Prishtrenit e dedit të patriarka e në Graçanic e ato kisha tjera e mës t'i shkom na me ofendu njoni tjetin vlazet të tanë hoxhallar shqiptar që i s'kanë bot alima djetar ushtar të ushtri shqiptarët Kosovës djetar priftat tanë protestant e katolik shërler të të filluen nga Lubizhda Hasit e deri djitha teqet e tyrbet cëllët njën shqiptarët e mirë filta motrat e mia, shqiptare, nga të mumshku, në kisha, serbo, slave, qëtnike, që s'kan leon të zes për në boneve, më shku, mu më kryque, edhe me prun, priftim, nga Greqia, e me bin, mi distinone, zotria, kryeminist e Edi Rama, që s'kan leon të zes, besoni, s'ka shqiptare që unë Greqi, që nuk i ka dy emna, a dënë mu përcu po, te ki me bëhe me në halet, te ki me bëhe emën tjetër. Që më kanë tregu gjithë për rendim që ka pas një e ka kojtë. O, aski ishna bukë më hongër, thabë më si që akryqruhe. Se filozofi, thotë, filozofi Gjerman, thotë, barku i unë qëtin me në rumen, dimin, o vlazën. E nas kemi nevoj tashmo sot, më nash një kërkush neve përqame me në rumen, dimin, po na të jando me në dimin të vetë. Ju lutëm, shumë ju lutëm. Jemi minutat e fundit e misionit, kemë shame full shumë gjma gjatë, po ka një mesaj shkurtimisht për se cilit. Shkurtimisht, shumë shkurtimisht. Në që fillohu anë i parët, jam i fundit. Po, për i diturin për fillohim që i kena bo me ilja dhe me vend, një mesaj dhe të falimdire shumë që ishe sonte. Ska problem heq, une u knaqa shumë, ishte privilegj. Falimdire të na u knaqim se ke qenë shumë konstruktiv. Ishte privilegj për me enda këtë ko, me panelist të ndërrum. Une mendoj që është begati, kër ne kemi mendimet të ndryshme. Absolutisht. Dhe ne këtë duhet të kultivojmë. Ne kemi brezi jonë, ne kemi trashiguar një pasuri shumë të çmuar nga etri tanë, që dikush po qunë tolerancë, unën kom probleme me këtë termë. Unë i thamë harmoni, se tolerancë është me toleru. Harmoni, ose bashkjetes, ne gjithë ndajmë të njëjtin hapsirë, të njëjtin vend, dhe shqiptarinë e kemi të përbashkët, dhe kjo është një pasuri shumë e çmuar që ne kemi trashëgu. E vërtet. Për ne, për brezin tonë, ne na takon që këtë pasuri jo vetëm ta ruajmë, por ta kultivojmë. Ne duhet ta çojmë në një hap më tutje. Ne mendoj që jemi në një situatë, në një udhkryq jetësor kombëtar, dhe është tani më shumë se asnjëherë është koha që populli ynë të bashkohet rreth idesë përbashkët të shqiptarisë. Dhe unë mendoj që ne duhet t'i lam anash ndasit tona, përçarje tona, qofshin ato politike, qofshin ato fetare. Ne po ashtu duhet, mendoj që duhet t'a kuptojmë se ne nuk jemi çliruar nga një pushtus për të pushtuar nga një tjetër, por ne jemi çliruar për qëndruar të lirë vazhdimisht. Prandaj çdo tentativë për ta zhba kombin, çdo tentativ për ta shkomtarizuar Shqiptarin është e rrezikshme, edhe kjo do të ketë pasoja shumë të rana. Ne jemi popull shumë i vogël, ne nuk guxojmë të lejojmë që të bëhemi kërcënim për sigurinë evropiane, sepse jo vetëm që zbomi për ta, por ne cënojmë sigurinë tonë, zhbamjen tonë, se Evropën shansë nuk kemi ne për me kërcënua. Bravo, super, bravo. Basa gjënë, basa e në verë, basa e në verë, piti, se e fulli ma herët, fund për lomë shëpëdrit. Kretë qëllimi jem, angazhimi jem, është mësë marrë dhe të asimilimi poplit, kombit. Sigurisht.
Këta po mënon me nasjen e kultur arabe. Po mënon me shamia, me shtin shkolla. Shpia, shkolla publike... Një mesaj, më zdojnë po. Shkolla publike ka protestant, ka shëllirë. Dëmët karikate, aso e kina. Ta shmejanizme a plecu dëshia gjese qëtë, aty bëhet qërkuz, që pëtoni një halloven bëhet. Dhe me thonë, shkollat publike në shqip. Kush dhe me shku me dreze, shkan me dreze. Na, kërkën të penoni, kërkën sa kundra i thes. Po jena kundra elementeve antikomtore. Kultura të thujen, shkër? Po, në stopën, po thëmë, ju s'pët të gjënë. Po thëmë, po gjallartë, që në vynë kjo liskë, kush o Skënderbeu, kush o Nënë Tereza, kush o kjo? A pak ato a? I ki qënë terroristat, vene parën bëhet e kanë për terrorizëm. Që e në të? Në varëm e pejshë, pëqive të mdoja. Nuk lehen Evropa me dis Evropës më bo shtetë islamik. Të dhëtë me ditë. Edhe hoxë, edhe gjithë dhëtë me ditë. Po që të ne kalinon zajednicin aty vikës. Se ne e stravjen fitën qifti krahi i gjemë kërmendit e të bën i shëriatin të ashtin. Parlament islamik të bën. Edhe e të me disë Evropë të ashpallë shtetë islamik. Po që ka për Amerika veç ja për mesiu. Serbis, për që të e lënë zajednicin, kërë s'ko me nëhek zajednicin? Po. Këtë shkaku i qisoj sigurisë. Falendit. Huq? E lësë Zotin e madhë s'pari me nëhek pastru shpirta tanë për e gjdo interesi parcial i cili të nëton në amën të shqiptaris ose në amën të fejs, pa vdallim cilës fej, për me përqa këtë popull. Populli ka nevoj në me u bashku, populli ka nevojë më ngrit. Po kish vazhdon. Populli po gjoni kish për shkak se me siguri se ky edhe gjithë të tjerët që e kanë bërë me inoti dhe me tendencë s'kan mja po hajrin. As mos mendon askush që çka të bën këtë botë e bënë me inoti, me urrëtie që e ngrit veten tu më fy mu e tu më ul mu. Nasti rrethon. Ty s'po të pëlqen derën që e leki. As takum, as të kum sjell me zor, as nuk të nolim e zërë, ke shkon me bindje, feja ose Ramazoni, dënë me nxinu, që është në syferë, dhe që është e vetën të rejës tiftarit. Me bindje shkon. As krajl një kulla nuk kam ujtë, atë jam i andru para arzëve ton fejn, që jenë ato vërgjët e njuhura, do më thonë para luftës por bëtërore, as kush me zërë, as kujt nuk kam ujtë, mi andru, sepse feja është liri cilën Allah ja ka vonë gjithë së cilit. I pëlqen islam, bjen shahadet, la ilaha illallah. Si pëlqen, kryqohet, ai tjetëri shkon kish, ky tjetëri shkon në teqe, amona nuk kena nevojë tash me fyt njëri tjetërin, edhe me qujt njëri tjetërin armiq, sepse na jemi të i qu pastaj ujin mullit shkallë.